dhe Gjaravina flet për herë të parë për Borën edhe Donaldin. Ja dhe postimi I ti I cili bëri buj në rjetë sociale. A dhe Gjaravina sigurisht ka folur për dashurin e Borës dhe Donaldin duke thënë se nësa ta janë bashkuar, I uroj jetë të lumtur, dhe pse unë e dija që ata të dy do të bashkoheshin. Dërgo postimi që ai ka bërë në rjetë sociale sigurisht që nuk ka qënë për moderatore në Bora Zemani. Pasi është pyetur edhe nga moderatori I emisionit, ai ka thënë se mesazhi ka shkuar aty ku duhej të shkonte, por jo për Borën dhe Donaldin, duke nënkuptuar dhe duke thënë se ai është në një lidhje dhe nuk kishte as pak lidhje me situatën e Borës dhe Donaldit. Ky postim që u bëra në Instagram.